Këto masa i vinë në ndim atyre shtresave që kanë më shumë nevojë. Nga ana tjetër, ne do të ndihmojmë personat me aftësi të kufizuara, duke indeksuar me 7.5% përfitimet që personat me aftësi të kufizuara kanë. Dhe gjithashtu, do të marrim një mas për të rritur rimbursimin e energjisë elektrike që ato marrin. Nuk mjafton me kaq. Ne kemi vendosur që të rrisim masën e suportit për fermerët, duke shtuar skemën e naftës me 500 milion lekë të tjera. Nga ana tjetër, ne do të japim 500 milion lekë për mbështetjen për grurin, pasi gruri ka qenë kryefjala e krizës që neve po përjetojmë. Ka qenë kryefjala e bllokimit të zinxhirëve të tregtisë, pasi pjesa më e madhe e grurit prodhohet në Ukrainë.